Mirë se u gjeni, kudo ku jeni, në këtë të shtunë duke pushuar me siguri. Urojmë që t'ju bëjmë edhe më të këndshme këtë ditë, sidomos me temën që kemi zgjedhur. Është një temë që pa diskutim për të ftuarit tanë do të cilë kujtime nga më të bukurat e jetës, po me siguri edhe për juve. Do të keni emocione të përjetuara, me siguri shumica për jush në vetë të parë, po edhe të afërmit tuaj nëse ende nuk jeni bërë prind ose e keni shijuar le themi këtë lloj ndjesie me një bebe të afërt shumë në familje, kështu që janë gjithmonë emocione shumë të bukura këto kur bëhet fjala për ardhjen një bebeje në jetë, në familje. Por, shumë emocionues, të gjithë e dini që është pikërisht momenti kur zbulohet gjinia e bebes, është djala apo vajz. Dhe madje vitet e fundit është bërë një trend të vërtet, madje dhe festa që realizohet pikërisht për zbulimin e gjinisë së bebes. Në pjesë më të madhe janë prindrit ata që e din, por që mënyra se si zgjidhin ata për t'ia dhënë të tjerëve lajmin e gjinisë është pikërisht një fest shumë e bukur edhe me atë surprizën e veçantë që organizohet gjatë ceremonisë. Do të flasim me të ftuarit tan pikërisht si e kanë përjetuar ata momentin e zbulimit të gjinisë. I takojnë gjeneratave të ndryshme, kohëve të ndryshme në të cilat kanë jetuar dhe janë bërë prindër, kështu që dikush ka kapur këtë trendin e festave, dikush më herët ka të tjera histori për t'na rrëfyer, pra si e kanë përjetuar atë këtë zbulimin e gjinisë ose gender reveal siç quhet sot nga anglishtja, një term gati ndërkombëtarizuar sepse kudo edhe në shtetet e tjera gjejmë që e përdorin me këtë term, le të themi festat e gender reveal. Si festohen sot, si ka qenë dikur, pra cila ishte mënyra që zgjidhej për të dhënë lajmin e gjinisë së bebes. Do t'i zbulojmë pas pak në një bisedë shumë të këndshme që do të na shoqëroj përgjatë gjithë programit të ditës së sotme. Le të presim të ftuarit me shumë duar tërkitje. E para që vjen në studion ton një mikeshe përheshme, praktikisht është ajo është pedagoge e psikologjisë së edukimit, ish zëvendës ministre e arsimit, vjen Nora Malaj. E presim. Nora Malaj, mirë se erdhe dashur. Sa kënaqësi është kur vjen këtu dhe edhe për mua. Sidomos kur këto tema që lidhen me jetën, me bukurinë, me lindjen dhe me nevojën që kemi për të lindur sa më shumë fëmijë dhe për të bërë sa më shumë festa të dedikuara për këtë gjë. Po edhe për t'i ndarë këto biseda, këto emocione që i kemi përjetuar, është kënaqësi e madhe kur më pas i ndan me të tjerët apo jo. Nora Malaj ka ardhur shpeshherë në studion ton, ka rrëfyer gjithmonë gjëra të bukura. Këtë herë do të ndalojmë posaçërisht te ky moment, ë, zbulimi i gjinisë, si e mban mend ti? Ka kaluar sa vite duhet. Po gjithsesi ka ka kujtim nga ato i përkas kohës para Erson. Para Erson, para ndjesë. Festa. Por mendoj që atëre nuk kishte festa, po atëre kishte një. Ja, mos i zbulojmë tani. Nuk po them asgjë. Po ulemi dhe kur të shtrohemi në bisedë ti themi të gjitha. Vazhdoj presim një tjetër të ftuar. Ai është mjek epidemiolog e presim gjithmonë në studio për informacione kur bëhet fjala me shëndetin. Këtë herë do vit na flas për jetën e tij dhe momentet e tij si ka përjetuar ai. Kështu që presim doktorin ose mjekun Ilir Ali Mehmeti. E presim. Doktor, mirë se erdhe. Mirë se u gjetë. Gratë që kam këtu në studio. Do jemi shumë kurioz sa ju dëgjojmë. Temë shumë e bukur. Është e bukur vërtet. Ju falenderoj që jeni këtu. Faleminderit. Presim një tjetër paneliste, ajo është mjekë gjithashtu në profesion kirurge dhe aktualisht ajo është në pritje të ëmbël të binjakëve, vajzë dhe djalë, pra i ka të dyja gjinitë. Se si ka përjetuar ajo këtë moment, kur ka mësuar gjinine bebeve të saj që pritet të vinë në jetë, do të na zbulojë pas pak, presim në studio Romina Selenicën. Romina, mirë se erdhe, dashur. Sa herë treshe. Sa herë treshe, sepse gjithmonë Romina ka ardhur vetë, na ka treguar histori të bukura të udhimeve të saj. Këtë herë vjen për të folur për bebet që po pret të vinë në jetë apo jo. Ndoshta ti me të afërmit e tu e kishe ndarë çështjen e gjinisë, po me publikun e ndava unë e para. Apo zbuluar para një jave. Para një jave. Edhe unë jemi në rregull, se thash mos e thash unë përpara se ta kesh thënë ti, kështu që jemi në rregull. Për publikun, për teleshikuesin, atëherë zbuluam sa mirë binjake dhe kur qëllon një vajzë një djalë është perfekte mund. Bekim, bas shumë humbesh për mua është bekim. Bekimi më i madh që më ka ardhur në jetë. Sepse ka qenë një moment i vështirë dhe kanë qenë momente të vështira përpara. Keni tentuar shumë herë. Po, Zoti me sa duket kishte ruajtur një surprizë akoma më të madhe për ne, kështu që humbet e tjera na i ktheu në një bekim të dyfish. Edhe ju uroj pafund. Shijoje këtë periudhë, të ftoj të ulesh, e dashur, presim një tjetër të ftuar në studio. Ajo është këngëtare, madje ka qenë në studion tonë me djalin e saj, Matias, 5 muajsh, dhe ka organizuar madje gender revealin e saj në Maldive. Sërish është bukur kur të ndaj fotografitë e saj me ne dhe kujtimet e saj me ne, vjen Mariona Metou, e presim. Mariona, o,
sa e bukur je por Mariona. Faleminderit. Gjithashtu. Isha fantastike. Faleminderit. E kemi zgjedhur bluzi gjinia e djalit. Si gjinia e djalit. Po e diti që dikur më herët bluja përdori për vajzat edhe roza për djemt në aristokracinë në kohë e mesjetës, apo çosh pikturat e atyre viteve të rilindjes, ka qenë komplet e kundërta. Nuk e di se kanë ndryshuar rrugës edhe ka ndryuar vendet. Roza kanë bërë mirë. Kanë bërë mirë. Okej, ti të shkon shumë mirë, duke qenë bukur, kështu që ja ka vlerëtur ndryshimi. Unë kujtova që ti ke bërë gender revealin tënd në Maldive. Po, është kështu. Kështu që do na tregosh detaje tani dhe do na lëre më gjatë historia jote. Të falenderoj. Falenderoj që je këtu. Dhe i ftuari tjetër që vjen në studion ton, do vit flas për jetën e tij private, gjithmonë ka ardhur ka folur për profesionin. Ai është një veteriner nga më të mirët, gjithmonë duke folur për kafshët sa herë që vjen këtu, sidomos për qen duke na dhënë informacione, këtë herë vjen për të folur për jetën e tij private. Ai është prind, është baba, gjithçka tjetër do ta rrëfesa po të vi në studio. Presim veterinerin Marti Llazani, presim. Martin. Mirë se erdhe. Falenderoj që je këtu. Atëherë për ta sqaruar, Martin ti je babai? Një djali. I një djali. Çfarë moshe ka djali? 2 vjeç para pak ditësh. Edhe 100 u bë djali. Kështu që ju keni bërë festë zbulimit të gjinisë? Nuk, ne nuk e bëmë. Nuk e bën festën. Okej, ja. Ka këmbë. Ka dhe versione të tjera. Ka lloj-lloje, kështu që unë dua të ma thuash pse nuk e keni bërë pastaj, ëh? Ka një arsye. Të ftoj të ulesh ndërkohë. Të ftoj të ulesh. Ja te kemi të gjithë. Është e vërtet kjo, jo të gjithë, edhe pse sot është kthyer në trend, jo të gjithë zgjedhin ta bëjnë këtë festën, ëh? Nuk e di cila është arsyeja, pjesa më e madhe, ndoshta është gëzimi për ta ndarë me të tjerët, një pjesë e mirë se janë personazh publik ose se kanë ndjekës në rrjetet sociale dhe e bën edhe më interesant accountin e tyre, nuk e di, po gjithçka vlen, le të themi, për të justifikuar një festë të tillë që është e bukur, por po kështu, është shumë e respektueshme dhe sjellja tjetër për ta mbajtur të gjithën shumë private. Mirë, ne do ta nisim fillimisht me një material që kemi përgatitur. Në studion tonë kemi pasur shpeshherë të ftuar, të cilët kanë vendosur ta bëjnë zbulimin e gjinisë të tyre pikërisht këtu. Kështu që kemi disa momente me disa personazh të njohur, momente fantastike, spektakolare, të cilat i kemi ndarë të gjithë këtu drejt për drejt nga studioja jonë. Kemi bërë një përmbledhje me ta, le t'i ndjekim. 1, 2, 3. Wow! Qën ka djalë! Cila do t'jetë gjinia, djalë apo vajzë? Le ta zbulojmë në këto momente. Jepi shpatë! Djalë, është djalë! Bebia është djalë. Djalë, jo, e pa besueshme. Gati! Jepi! Gati! Ishin momentet çifti fundit ata realisht nuk e dinin edhe i kemi organizuam ne në mënyrë që ta merrni vesh për herë të parë në studio dhe ka qenë fantastik momenti. Po jemi dakord që janë momente emocionuese apo jo? Martin, me që ti ke zgjedhur të mos e bësh këtë. Unë emocionin e pata se ma. Shikon, është bukur. Është bukur, po. Emocioni është, edhe kur ta thot do të rresh. Përgjithsoj thua, ha? Po ja, dhe kështu duket sikur e dekoron e vesh me fjongo të gjithën këtë moment. Nora Malaj, je pro këtij trendi një herë që absolutisht jam pro këtij trendi për disa arsye. Në fakt, pas, unë nuk e dija që do vija këtu, po në një nga temat e leksioneve që bëjmë studentët, ishte pikërisht gender issues. Dhe po i pyesja studentët, i keni pyetur ndonjëherë prindrit tuaj si keni ardhur në jetë, si është si jeni konceptuar dhe kur keni ardhur, kanë patur dëshirën që keni qenë djem apo vajza. Dhe këtu ha biseda e kësaj ceremonie. Diçka ishin, disa ishin pro, disa ishin kundra, disa i shikonin si marketing, disa i shikonin si pozitivitet. Dhe më pyetën dhe mua, si puna juaj, më thanë, zysh, si mendon? Mendoj, thash, që njeriu gjën më të bukur që bën në jetë, që quhet kryeve pra njerëzimit, është sjell njeriu. Të gjitha të tjera, edhe i bëjmë vetë, edhe i marim, i kopjojmë dhe i përshtasim. Dhe njeriu që ne sjellim në jetë, është në lojnë e ti unik. Po për para se të vi është si punë e asaj veprës, ke nevoj për atë që quhet horizont pritje, që njerëzit të apresin dhe jo vetëm ti dhe partneri, po të apresin rrethi pari familjes, po rrethi dytë, po dhe rrethi shoqërisë, sepse stili jetës tënde
Mas këtë momenti do ndroj, atëre duhet që dhe shoqëria të të mirë kuptoj, po dhe të të ndimoj në situata kur ti nuk di si ta zgjidhësh një problem, se je prind për herë të parë. Pra, ka shumë llojshmëri të gëzimit në ardhjën e fëmijës, dhe ajo që unë mendoj që është shumë e rëndësishme është se brënda në barkun e nënës, fëmija merë të gjithë energjit e kësaj fese dhe i vendos në mënyrë shumë personale në atë që quhet banka e krediteve të emocioneve të paditura, pra në subkonsciencë, që të shoqërojnë të rjetën dhe kur lind pastaj gjatë sjelljes së ndryshme dhe raporti me prindrit e ka shumë interesant. Fillimisht një keni pasur preferenca përpara se të zbuloni gjininë e bebeve tuaja, të fëmijëve tuaj, më herët, dhe pastaj le të themi Vetëm po të gënjem, po besoj se gati të gjithë kanë një preferencë. Pa tjetër i shëndetshëm, dy vajza ka po. Them që i të shëndetshëm thënë gjithë, se kjo është e pranushme shoqërisht që... Edhe është e para, në fakt. Po kanë dhe një preferencë nga mbrapa kurrizë, ta shëtë themit vërtetë. Për ne, fati jonë ka qenë që ne kemi dashë gjithë më vajza. Po dy vajza dhe kjo është fati madhë. Pa tjetër ne jemi vajza madhe është 12 vjeç e gjysë, e vogla është 10 vjeç, që është shumë kohë përpara këtij diskutimi të gender reveal, që nuk është shtruar ndonjëherë kjo si temë, po besoj që gjithsesi do ne kishim syt vetë ke ekoja, duke pa bashkë me doktoreshën, duke qenë se dhe bashortja ime është mjeke, kështu që aty ishin të gjithë syt. Radh par a është mirë, sepse ajo është ekoja që ne quajmë morfologjike. Po, edhe ke gjinia e rëndësishme. Dhe do shtoj gjë që tha profesoresha pak më parë, ta ndron jetën në 24 orët e para ta ndron jetën. Sa do të jesh i përgatitur ti apo kush do tjetër, 24 orët e para mbasi lind fëmia e parë, gjithçka ndron. Gjithçka ndron dhe është ndrim për mirë në mënyrë absolute, por që do dhe një përshtatje. Të gjitha ndoshta do i tregojmë edhe më në detaje kur të sjellim edhe fotot tuaja, në mënyrë që do dalim konkretisht në histori personale. Kështu që me që ishim me doktor Ilirin, ta tregojmë, ta sjellim më një herë foto dhe më pas themi te zyshnora. Atëherë çfarë është kjo foto, doktor? Kjo është, në fakt kjo është një foto artistike që do thoja që është nusja ime kjo kryesore, autorja kryesore e kësaj fotoje. Ku jam unë, ajo, vajza madhe, ishte pa bërë akoma 2 vjeç në këtë moment këtu, dhe vogla që i po prisnim. Dhe atë shprehen poshtë loading, pra po vjen dhe një vajzë tjetër. Pra pritja është e bukur. Megjithëse ai ka qenë një moment pak i vështirë për ne, sepse unë studioja jashtë Shqipërisë, një cikël tretë studimi, dhe ajo është dashur për balet fort me një vajzë vogël dhe duke qenë dhe shtatë zonë, sa doj që mundohet të visha shpesh, është një moment shumë i bukur. Ne mbaj mend, domethënë, atë pritje, numërimin e ditëve, është gjë shumë e bukur. Absolutisht. Kalojmë tek fotoja e zyshnorës. Unë s'kam foto, dhe nuk solla foto, se nuk bënin foto atërë. Mund ishte gjetur, ja, oke, ja, shumë e bukur kjo foto. Kjo është foto e po. Jo me pa tjetër foto e gender reveal-it. Kjo është foto e kur unë kam lindur, dhe në fakt lindja e tanit aty, ka qënë lindja më e vështirë, dhe kjo foto ka dalë edhe në revistë, ke gazeta. Në ato periud, kush ishte foto bebesh në maternitet? Vetëm kur dilin nga maternitetin, kanë qënë bëheshi fotot e para. Sepse unë kam qënë ndoshta gruaja e parë, që kam provuar dhe eko në parë, nga doktor Halimi atërë, sa kishte ardhur, por pse e provova? Në muajnë e dy të shtatë zanis, ja ku janë fotot aty, unë kalova rubeolën. Dhe doktor Ilir e di shumë mirë që mu tha që duhet ta heqë fëmijën. Atëherë ka qenë doktor Alia Ilushani që përshëndes, minister i shëndetësisë, dhe u mblodh pothuaj se... Mendoj që mund të linte pasoja, mund të... Jo, mendoj, ishte futur në protokollin, po, në protokollin e ministrisë ishte futur të gjitha rastet që kishin në natë kalonin këtë situatë, automatikisht bëj ndërprerje shtatzanis, ndërkoj që në kohën ti me slejoj ndërprerje shtatzanis, se duhet kuptonim dhe këtë, që u quaj vepër penale dhe nuk bëj fjalë që ti të ndërprisje shtatzanis. Por problemi ishte që nëse unë nuk do bëja këtë fëmijë, nuk isha shansë. Atëherë ishte një dilemë shumë e fortë, me disa saj çfarë do bëja. Ndërkohë, gjatëse kohë, unë punoja, ishte fillesa ime punës dhe punoja në shpinë votuese dhe kaloja gjithë parimet e mjekësisë së përgjithshme. E ke parasysh, doktor Ilir, janë një 15 parime, ku unë i redaktoja. Duke redaktuar, merë një
kulturë minimaliste. Në kulturën minimaliste fillova të diskutoja dhe të debatoja me gjithë të afërmit. Një pjesë ishte pro që unë ta dështoja, një pjesë ishte kundra dhe më mbështesnin. Njeriu që më ka saktësisht në çfarë muaji ishe në këtë moment që flasim? Fiks në muajin e dytë. Dhe në muajin e dytë ka shumë probleme kur krijohet embrioni se ti nuk e shef dot nga jashtë, po ishe duhet ta shohësh nga brenda. Dhe mbaj mend atëre, kur shkova në maternitet, më thot doktor Alimi, Nora thot jemi shumë në dilema, sepse nuk ishte ekoja që është tani me shumë dimensione, që ti të shohësh portretin, atë që neve bëm me të solejnë që është komplet një gjë tjetër, dhe më thotë mua, ne do të bëjmë kështu, thotë, do të lëmë deri në muajin e gjashtë. Nëse ne të shohim që fëmia nuk po zhvillohet mirë, atëre, që do të bëjmë, do të dështojmë, do të provojmë dështimin. Tani, imagjinon se çfarë ndodh me një nën kur i thua që ti po bën eksperimentin e jetës. Ndërkohë që ti domethënë duhet të jesh një gruat mersi shumë e fortë. Dhe unë shpeshherë i bëj vetes pyetjen si ka mundësi kaq e fortë ta qenë mëmësia dhe dëshira për ta fituar djalin saqë djalin unë se dia çfarë ishte. Dhe ata që të më qetësonin me demek pam ekon edhe në ekon që pam që nuk dallonin dot që gjinin. Thot ai, më duket, më thot mua, se mund ta kemi dhe djalë. Tani, kjo mund ta kemi dhe djalë, mua më ngacmoj dhe sa herë që dilja në dyqan për të blerë, për te robave që ishte një periudhë shumë e vështirë, se vitin 90 ishte të merë, kisha hasur një arush, dhe vendosa ta shkëta arushën do ta blej ndaj tjetër vajzë ndaj tjetër djalë, ti çfarë të doj? Çfarë ngjyre kishte arushi? Do ta tregoj kur se kam sjell ato si sem. Dhe më kujtohet që nusja e Dajës në Nakizi që e përshëndes fort, goca e tezës së Arditit më thotë se u mblodhën gjithë ta gjirokastritët. Ti nuk do ta hiqësh se djalit do bësh një djalë. Po do bësh një djalë që të gjithë ta do thonë për kokë të djalit. Dhe kur shkova për të lindur, si duket presioni psikologjik, gjendja e vështirë, situata shumë e vështirë, sepse ishte viti 90 dhe ishte pothuaj se spitalet si gjendje lufte, fiks si luftë, lindja ka qenë më e vështira e mundshme, unë arrita të bëja djalin, kur jo më thanë mua, se unë isha as aty, as këtu, po kur mori dhe ishi matë njerë, që kishe dy vajza dhe ishte verjorë. Vjeri dhe vjera ime që kishin vetëm një vajzë, një djalë dhe s'kishin vajza. Dhe gjithë fisi, ata kishin artë të gjithë poshtë, dhe ka ndodhur që nga gëzimi jashtëzakonshëm, i matë nuk e besoi dhe hipën lartë i thotë doktori i lirë orit. Unë thotë me ty i lirë, se kishte mikë, dhe shkoj të ashofim djalin, se po nuk e pash, me sytë e mi, unë nuk e besoj që është djalë. Dhe më kujtojt atëre nga qefi, babaj do ikte jashtë të nesërmen, nuk unë i ranë dhe burjeta e avionave edhe të anijeve, dhe në vënd të ipte i matë në tren, se vinte nga Tirana për në Durës, ipi një shoku arit në tren që të shkonte për në Durës, ka që shumë kishin gëzuar dhe pyrë. Letemi që ka që në gender reveal i atë përshë. Pra, kur mundot e lindja dhe dilte dikush ndoshta në dritare, se ka që në dhe koha ku nuk lejoj, jo, nuk lejoj, në maternitet, as babaj nuk lejoj. Edhe nga dritarja, në një vesh, pjesa tjetër e familjes, sigurisht, po unë kisha vetëm një fat, dhe prandaj hyri. Tua të dalë tek historia e Marionës për ta kombinuar pak sepse ti takon gjeneratave të fundit që ke bërë një gender reveal të vërtet, madje jo në Shqipëri, në Maldive. Pse zgjodhët në Maldive? Tani ndryshe nga çfarë folëm këtu që ishte dhe kjo është dëshira e shumë njerëzve për ta ndarë me familjar, me rrethin shoqëror, me të gjithë të afërmit, dhe ne kishim këtë dëshirë normalisht dhe ky ishte plani i parë. Por që duke qenë se ishte plani për të bërë një udhëtim të tillë, andaj menduam pse mos të bëjmë diçka të veçantë që të ngelet kujtim si për djalin, po edhe për ne. Mendoj pastaj pjesa tjetër ku do mbledheshim me dokzonin me familjen apo shoqërinë, do ishte momenti i lindjes që ne pastaj gjatë gjithkohës do ndodheshim këtu dhe do ishim. Por këtë e donim diçka të veçantë. Pra kjo është fotoja që juve keni shpërndarë edhe në rrjetet sociale. Ky është momenti kur ju tregoni gjinin apo jo? Ato ishin disa pjesë nga nga dekorimi që bën atje në ishull. Ne madje ne kemi marrë shumë nga ato për t'i pasur kujtim në shtëpi, shumë element. Ishin disa tullumbace, falë disa si tabela me ngjyrë pink edhe blu, ishin këto, edhe disa gjëra të tjera që nuk e mbaj mend, ishin goxha.
Edhe ju aty mbajmë me tullumbac, se gjithashtu e keni bërë? Po, dhe faktikisht... Nuk ta si edhe video, ne kemi... Ne ka ndonë një gabim, sepse këshim bërë, ne kemi bërë, kemi pritur 3 ditë, ditën e parë u anullua, sepse kishin sjellë tullumbacet në gjurë tjetër për tjetër të kuqe, jo pi. Jo, vërtet. Po, deri sa u bukur treta e vërteta. Sa i bukur është momenti, jo? Po. Është momenti kur bashkëshorti mësoi që ishte djalë. Pa i vërtet nuk e dinte aty? Jo, nuk e dinim as unë asaj. Kjo është 100%. Unë kam pasur zarfin në tavolinën e shtëpisë dhe madje gjatë nuk e dinin. Kishe bërë eko, në para se do njësë është të Maldive. E kam zbuluar që në javën e... Ndoshta e 15, ku isha 15 javshë gjinin. Ishit në Tiranë, pra, ishit në Tiranë. Po. E përgjigjen e mori në zarf. Përgjigjen e kam marrë në zarf, kam shkuar një farmaciste, i kam kërkuar që ta shkruajnë në anglisht, sepse normalisht ata nuk do e kuptonin boy ose girl. Edhe e kam mbyllur përsëri, kam thënë lutem, madje jam kthyer edhe me kurriz që mos ta shikoja shkrimin, sepse s'doja të kuptoja lëvizjen e dorës. Edhe kemi marrë në valizë ashtu të mbyllur zarfin derisa është hapur atje në atë moment. Atia dorëzove kompanisë me cilën do organizoni të bëni festën. U organizuam edhe ata u morën masat gati të ju të dy nuk dinit asgjë deri në momentin që shpuat tullumbacet. Jo, absolutisht asgjë. Thjesht im shoq ka qenë ai gjatë gjithë kohës në Shtatzani ka thënë unë ndjej që është djalë, por që nuk e kam dëshira është për të dyja nuk e kam problem, sepse për mua fëmia është bekim. Thoshte, por e ndjente që ishte djalë. Por është shumë i bukur ky momenti, në fakt. Natyralisht shumë i bukur edhe keni jeni gëzuar shumë, ai shumë i gëzuar shumë. Kam sjell edhe një foto tjetër, nuk e di jam e sigurt apo jo që çuditërisht mbasi mbaroi festa e gender reveal, kur po ofrojnë pakerë janë të gjitha tullumbacet që kanë qenë në ngjyrë pink, në roz, të gjitha janë plasur, janë shpuar nga era dhe kanë ngelur vetëm tullumbacet blu. Kjo ka qenë nuk e di. Rini me shikoni dhe prisni si ka mundësi një tullumbace e vetë me blu, nuk po qahet. E, sa e bukur, shumë e bukur e gjitha. Pasaj sot me media sociale, në momentin që është përndan aty zëre se i ke pasur të gjithë tëftuar, se të gjithë bëjmë pjesë, e shiojmë po njësoj, po dhe për djali, pasi të rritët dhe ta kuptoj, ta shoj, dhe gjë shumë e bukur. Ne madje kemi mbjellë dhe një pe me emrin e ti, edhe këto kemi bërë një vit pasë, normalisht e nuk e dinim që do ishte djali, dhe kur të rritët kemi në Tiranë, jo në Maldive. Jo, atje në Maldive, në ishtu, po. Kemi shkuar dhe kemi kërkuar të mbjellët, sepse ishte kjo gjëlejo. Lejohej nga fëmijët ose ata që bënin dasma që ishin dita të veçantë, të celebrime. Tani kemi dëshirë ta vizitojmë kur Matias ti e rritur pa godra që të mund ta kuptoj. Në një farë mënyrë keni krijuar një lidhje të djalit tuaj me Maldivet, ëh, shumë shpirtëror. Do e ketë do gjatë të fort lidhjen me atë vend, se ka gjithë histori. Shpresojmë ai kur të rritet ta bëj diçka të tillë në jetën e tij për zbulimin e dhe pse jo ke i njëjti ishull që është zbuluar dhe gjinia e tij. Do ishte gjë shumë interesante. Kalojmë tek Martini. Atëherë, Martin, çfarë pritshmërisht kishe më herët, para se të mësoj gjinin e fëmijës, edhe si? Unë doja qunë dhe dje që ishte qunë. Dhe të ne ka qënë që fëmija nuk erdi i programun, kështu që ishte shumë konfuze gjithë situata e gjinisë e të gjitha, pavarësisht se festimet u bënë, po nuk është se bënë festime me këtë idejnë që themi që është qunë. E morën vesh aty që ishte qunë. E morën vesh kur bëte ekon. Kur bëme ekon. Kemi nërko fotot, ja kjo është sa e bukur fotoja eko, sa e qarë duke. Shumë i qarë. Kanë 3 dimensionale, që duke gati ti kuptonë edhe ti pare dhe portretit, në një farë mënyre. Vërdet që gjanë pastaj, po të krasë është pas të tim, e shikon që në gjanë ka gëgjanë gjashë mëri. Këtu është dita parë, në moment i parë që ma kam dhe në kra, ishte edhe ky, pati gogja konfuzion, dhe ku shkova, sepse unë nuk e dje që të ndodhë. Ne ishim në spital, unë po prise që në thristin se u bë me operacion, dhe në lindje naturale. Ndërko që prisa, logaritë që okej, nuk do bëhet ashi, dhe lëviza një moment. Momentin që lëviza, unë shka 4 orë që po rrëti, momentin që lëviza, unë doli më thirë, kështu që erdha me vrapë me vënesë. Hyra brënda, ndërko ajo nga që po më prisa gjatë, që unë sa erdhe nga poshtë lartë sala, në qoj me vrapë, në qoj ke sala, takova Amanda në nusë, ajo ishte shumë emocionuar, gjitha po e qeshu, dhe që aty u qëtësova, parë, dhe ajo një moment, ma merë që unën, ma jebë ndorë, dhe unë griva, së zdje që me vrapë, edhe po e shive, dhe emocioni që, është gjë fantastika, në ndjesi shumë e bukur, aty e kuptohë me vërtej që ta shiu bërë me fëmijë, se dhe për para ishte më shumë shaka,
Po në ato moment unë ngriva dhe thashë, unë të shi që të bëjmë këta. Si unë ta maja, po e maj mirë, thashë Amanda, po e maj mirë. Po mirë thëmë duket, unë zdi gjo për vetë. Pas taj kërkova ndimën e vura dhe aty filloj, u qëtësova gjëndja, filloj u përgjëmë më e regullt. E bukur, mirë, momentin ju e keni mësuar nga Ekoja direkt, atër si që një pjesë e mirë e jona kanë marrë vesh aty gjininë dhe më pas, kur kanë bërë këtë festën e bëjnë më shumë për të tjerët, për të organizuar këtë momentin e spektaklit pak, le temi, po që shumë i bukur gjithmonë. Ju e si është për datë pas e lajmin, o si lajmëruat? Telefon gjithë, pas të bëm mbledhje. Bëmë një mbledhje me shoqërinë, një mbledhje me prindrit në këto. Për djalin, pra. Që në fillim ai përcaktoi. Ishte për fëmijën, nuk ka rëndësi ti ishe çuna godhë, u bë kjo mbledhje s'po. Se aty lajmëronit më pas gjinin apo Jo, gjininu lajmëron telefon çat ditën. Nuk priti njerëj. Kalojmë tani tek Romina. Romina, lajmin e vet jashtëzakonshëm të ndarjes së binjakëve, është lajm fantastik kur thua janë binjak. Nga një periudhë gjatë pritjeje, emocioni ka qenë i pamat për juve, po besoj edhe për gjithë të dashurit tuaj, apo jo, kur e kanë mësuar. Në fakt neve lajmin që do bëheshin prindër të binjak, e kemi ndarë me prindit e mi dhe të bashortit për natën e Krishtlindjes. Dhe ka qenë një emocion tjetër i veçantë, ndërsa për pjesën e gjinisë ne donim të prisnim pak. Sot trendi është në momentin që bëhet një analizë nipti, nga java 10-13, të bëhet gender reveal. Gjë që unë nuk e doja duke dëgjuar gjyshen që duhet presër që fëmin të ndjesh gjallë. Fëmijët të ndjesh gjallë të lëvizin, prita, dhe ime motër pa u bërë unë ende nën, pa që në pritë të ëmbër më thoshte, kur të mbetësh ti shtatë zanë, unë do të djegë. Po e mund tezë, unë do të djegë, dhe në faka që në ajo organizatoria e gjithë festës, që konsiderojnë të njëtë ditë me ditëlindjen time, ka qenë emocioni pa parë. Sa e bukur kjo foto, shpërtimi. Ka qenë shumë njerëz, sidomos kur kemi shpërndarë në rrjetet sociale, pyesin si përfundim çaj ishte. Dhe kanë shpërthyer të dyja ngjyrat. Derisa morë vesh që ishte binjak, ka qenë emocion, unë kam qartë, dhe pse si mjeke tem drejtën, kur shkoja për ekografit, është e pashmangshme që ti ta kthesh ikësyn dhe ta kuptosh në momentin që ai është duke bërë eko morfologjike se çfarë është. 100% nuk e kisha. Ishte në gjendje ta dalloj e vet. Isha në gjendje ta kuptoja, por në momentin që ti e thua me zë të lartë, e ja thua familjarve, ja thua motrave, apo blezeve të bashortit, kam qarë. Kam qarë dhe për mua është, nuk e kësha menduar në jetën time, shpesh e thuja Zotit pse mua, për historit e më parshme, po ndosha Zotit kështë ruajtë të vërtet një bekim akoma dhe më të madhë, dhe sot e them Zotit falemderit për vuajtjet për para, që paske ruajtë të bekim ka gjithë. Edhe ti, vitarisht, për erë të parë, e ke mësuar në festën e zbulimit të gjinisë. Ajo është e bukur, e ndryshe nuk do ishte dhe ajo reagim. Pra, ka dhe plot që e bëjnë edhe për vetën e tyre, pra organizohet në këtë formë, që ti të mos e mësosh e mera të zarfin e tonë të tjetër. Mendoj që është emocion më i veçantë, në moment që dhe prindrit e marrin vesh aty. Në momentin që nga parë në bukur, jam gëzuar pa masë. Gjithë më të zotë... Dhe doje me pa tjetër një vajzë. Nuk ishte rëndësi, sigurisht të vinit shëndechëm, kuroj të vinë sa më shëndechëm, mëndi që kam parë rozë, për mua ka qënë... Vajzën e sigurove, pas taj ty më dy tishtë të bashorë të shite bukë, që shishin të të shumëtuar. Po, shumë e bukur, në fakt, dhe juve, ta mam, juve gëzuar të dyve njësoj, që që se cili përqëmërit e vete ka plëcuar në këtë rast, që jeni në regull dhe festa shumë e bukur. Ju keni bërë në Tiran festën, në? Po, e kemi bërë në Tiran, dhe në fakt, në këtë video në kam hedhë në rritë mija sociale dhe është bërë virale. është bërë virale, ndosha për emocionin e hedhës time, ose për pjesën që kanë qënë dy ngjyra dhe shumë njerëz nuk e kuptonë dhe pyetja ishte çfarë ishte si përfundim. Kanë menduar si shaka të plasë së dy ngjyra. Unë nuk isha atë, dhe nuk isha shtatë zanë. 5 muajt e para munduar të limitohem dhe nga puna në klinikë, ndosha ndonjë paciente ime, por në rrjetet sociale kam qënë pak e tërhequr, dhe në fakt më pyetën çka ka ndodhur, pse nuk jam më aktive. Që që lajmi ishte, jam shtatë zanë, jam binjak, por pasaj dhe gjinia. Në të njëtë në fesit të ashtë gjitha. E qërë. Shumë emocion për mua. Dhe shumë e bukur dhe madhështore, në faktë, se edhe ato ngjyrat shumë të forta, dhe theksuar, a, që shë... Edhe në audio, kur dë gjohet numërimi dhe gëzimi gjithë familjarve, së realisht kanë gëzuar shumë, është emocion. Unë nuk po të kthesha, do të bëja dhe 10 herë të festë. Të festë. E të motrës falemderit që blej një kujtim, ka ishë bukur. Bukur, bukur. Mirë! Mirë!
është mënyra, se cili e përjeton në mënyrën e vetë, në fakt, emocionin, edhe nga njerë ti me zipret, nuk duron do të fare të vifesta dhe të ndash lajmin e gjinis, kështu që ka forma, po të gjitha janë të bukura, të themun, të gjitha këto mënyra që gjenë gjithë se cili për të ndarë këtë lajmë të bukur që e merë për vetën, një nga lajmet më të bukura njetë, pa diskutim, kështu që shëqërojt me emocionet forta. Mirë, ne ndërpresim pak bisedën këtu, do të kemi në pjesën e dytë, ku sërish do të kemi detajet të tjera të këtyre historive të rrëfyra këtë erë në përmjet objekteve të ndryshme të cilat kujtojnë këtë qas të jashtëzakonshëm të jetës. Publicitet këtemi shpejt. Jemi këtyre në studio këtë herë me objektet, edhe duhet të anis nga Arushi i Zysh Norës, Nora Malajt, sepse ishte pikërisht dhurata e parë që bleve, le themi, pa ditur fare gjininë e mjës. Dhe kam bërë të rrugë e durë, që ca kishin dalë atëhere, në ndjetën, kishin një dy gjera, thash, qatë marë, thash, kjo është këshu, edhe si Mickey Mouse, edhe si Lepurush, edhe si Arush, dhe thash, s'ka gjini është, edhe gocë edhe qunë. Në thelbin tim, në fakt, në subkonsciencë, nuk e di pse ndjeja që e kisha djalë, nuk e di pse. Dhe im shoqi ishë mbushur mendja, është djalë, dhe kur e mora këtë, kjo ka qenë një nga lodrat më të bukura, që tani në fakt nuk ma lëso leji, sa erë vjen kishpja dhe do flë, thot me këtë Arushin e babit, se nëna më kam treguar babi që kur ishte i vogël, luante me këtë, me gjërat dhe është... E përsa mirë që e ke ruajtur. E kam ruajtur dhe gjithmonë e lajt dhe i them të lutë vetëm këtë mos ma humë, se të gjitha gjërat e tjera, në një mënyrë apo në një tjetër, me gjithë që në mamat jemi, kemi tendenzë për të ruajtur sa gjëra, po në basi kalu një 30 ca vjet, 20 vjet, bëhet shumë, dhe një piesë në kohën kur linda unë djalin, nuk ishte edhe shumë kushte, dhe një piesë të gjërave ja kaluam edhe fëmive të motrës, djalit të motrës, dhe në një farë mënyrë atërë ndimonin dhe njëri tjetrin me robat. Sot njerëzit janë më të kujdeshëm në mbajtje në gjërave, dhe të sëmën, po sa herë e shofë këtë më kujton gjithë mund tani në vokën, dhe mendoj që nuk ka dashuri më të madhe se sa. Të sjellë me njëra të atmosferën edhe kohën. Është një gjë që të duket. Edhe pas keni përmbajtur mirë, se në përgjithësi këto prishës, në fakt, ishte edhe një fustan, po unë doja ta bëja djalë, dhe ja u kja fustan, se ishte Arushi, pra ndaj për, do me thënë ishe me dy gjini, a ishte për tasë për të dyja gjini, do se për ishte vazë, do ruaj, do të bëjtë fustan, po pra ndaj e mora, se e mendova që nëse ashtu, mirë po fustanin e kam ruajtur dhe kur erdi soleja bia, saj. Doktor Iliri, pak, tani, unë po e shifja. Është një kukull shumë interesanta. O, një blet. Është një blet. Kjo është bleta magjika. Ose, në që nga. Në fakt, nuk i kam bjetuar mini. Po, në nuk i me u shkatrua, jo. Po, në fakt, ka pas një kukull gjashpe, po i me një bisht. Nga mrapa fillimisht, që i këndon të vajzaj madhe. E kapëm e bënde, dhe vend e vetën e vetë gjumë. Kurse kjo që në fakt është bleta magjike, sepse kjo në natën është pak fosforeshente. Dhe ishte bleta që e qonë të vajzën të këbabi, duhe që nëse unë isha ljarkë. Dhe kjo kam betur mënyrë të veçanë dhe shtruajtur. Shtruajtur se e qonë të natën dhe do të qonë të bleta magjike të babi që ishte ljarkë. Kam bjetu kohës, kam bjetu dhe gjëra tjera, po vajzët e mi janë pak më të mdhaja. Dhe ca gjëra kanë filluar t'i kenë në privatsinë e vetë dhe nuk t'i lejojnë. Nuk dunë që t'shfaqen. Kështu që janë, është e bukur, edhe çdo fazë ka të bukurat e veta. Por neve, me thonë drejten, ne na kujtojnë... Ne na kujtojnë eksperiencat. Eksperiencat bëjnë shumë më tepër emocion, se sa që mund bëjnë objektet. Pra ne shovim këto, por na kujtojnë eksperiencat. Dhe çdo prind besoj që këtësha. Keni ruajtur shumë gjëra nga... Jo shumë them drejtën. Nga këto vitet e para të fëmijërisë të fëmijëve? Jo shumë them drejtën, shumë pa tjetër nga konsumi janë shkatru dhe fëmijët nuk janë, nuk mbajnë si një... Si mos kur kalën nga një rritmit e tjetëri. Dhe më pas ta kemi dhuruar pjesën që ka qënë e përdorshme, fëmija smije, vajza ime ka qënë fëmija i pari gjithë fiset nga të dy krahët. Dhe si rjedhoj shumë fmi tjerë fillon dhe erdhën dhe ndimonin, si që është normale mes familjeve, një krevat, një diçkasht, gjithmonë e vërtet. Kalëm, qëfar është gjitha jo kolize bukë që po shkoj? Kjo është diçka e veçantë, duke që se unë akoma nuk kam filluar me perjet. O, sa e kurë, bravo.
Në fakt, kjo është një punim i të ndjerë zgjyshes time, e cila ndroi jetë duke punuar papuçet për mua për natën e Krishtlindjes, para dy viteve, dhe koincidonte me hyrjen time në shtëpi të re. Dhe duke qenë se unë e gjeta gjyshen po atë mëngjes, akoma pa ndruar jetë, me këto papuçet, i thash do mi ruani, sepse kjo do jetë gjë e parë që unë do vëj tek dhoma, që ishte dhoma e miqve, por që do ktheesh si sot e fëmijëve, do jetë kujtimi i parë sepse dua që fëmijët e mi shqyr do ken fatin ti ken të katër gjyshit. Dhe dua që ashtu siç unë jam rritur nga dashuria e gjyshëve, nga traditat e gjyshëve, dua që ato në dhomë dhe në kujtimet e tyre të kenë një kujtim të dashurisë time ndaj gjyshëve të mi për t'ia transmetuar atyre për dashurinë. Pra ajo i la këto papuçe në këtë fazë. I la në këtë fazë, dhe sipas shumë traditave, gjëra dikush thoshte se duhet i mbaroj dikush tjetër apo jo, i thash absolutisht kjo. Kjo kështu është aroma e gjyshes time. Dhe unë e kam bërë si në muze, kam ruajtur. Pizat janë të saja? Të saja, si që ka lënë, nuk është punuar fare, vetëm me shumë kujdes nga zonja që ka punuar kornizën, janë ngjitur dhe në fakt u është ruajtur punimi i fundit i gjyshes time Violeta Proko. Shumë bukur. Është fitimi i parë dhe gjë e parë që unë do varë në dhomë. Shumë e bukur që nga edhe realizuar shumë bukur nga zonja artistja që e ka bërë. Uroj vërtet që dhe fëmijët e mi kanë fatin që pata unë, rritur me shumë dashuri nga gjyshet, me shumë tradita, për të dashur të tjerët, për të dashur të gjithë brezat, dhe të jenë njërës të mirë. Shumë e bukur Korniza, edhe sill të energjinë e mirë, edhe atë lidhjen e fortë që paske pasur ti me gjyshe, ndjehet më njerë kur e she. Kështu që urej vërtet që të trashgohet, po një sot, urej më të mirat. Cili është objekti që ke sill ti? Po shikoj Arushet, se Matia se ka një Arush që nga ditën që ka dal nga materniteti, por unë zgjodha këtë arën e kokosit, kokonat sridëm. Është normalisht e tharë. Kjo është marë ditën që është zbuluar gjinia e Matiasit, dhe po atë ditë, dëshira ime ishte që të kisha ditë shka nga ishull në dhomën e Matias, që të ngele gjithmonë kujtim, se më dukej si kur gjithmonë do mu kujton të atë ditë atë moment. Kur zbuluar gjinia, është fikë të vëndi, po, i vizatuar këtu, dhe kjo është lyrë me diçka, nuk e di që nuk prishet. Shumë e bukur në fakt, edhe arë kokosit do gjemë. Dhe tani e mbajnë ke domaj, Matias. Kjo pika kamera që të qojnë pejzajin, atë pjesën e pikturuar. Këtu, opa. Ja, edhe shumë e bukur. Kujtim shumë i bukur. Bën shumë sens, pa diskutim. Martin! Si gjdo gjo, unë kam të varsën. Varsën. Është faktush për trejti qenit tim, qenit madhë. Po? Se çdo gjë do e lidh me qenë. Unë kam marrë vesh për fëmijën në Korrik, ndërkohë në janar, unë diagnostikoj qenin e madh, 10 vjeç, një që ka qenë këtu, me kancer. A i ka qenë me kemjo, pa pasi së në dija që kancer ishë terminal, dhe unë marrë vesh që do bëja me fëmi, pa pas plan për të po me fëmi, 2 javë parë se qenit të diste. Dhe për në e themi që unë e di që ishte qunë, sëpse a i hiku, Iku i qonë, më ardhë i qonë, në të e ti emocionosh edhe prekesh akoma kure të qonë, a i shumë e ke dashur, pa fumë. Ka kaluar, dje gati... Dy vjetë ca, goxha. Sepse ishte momenti që ti more vesh kura i... Kur në mora vesh, mas bëja avës e i iku, dhe mas një muaj mora vesh i kësha qonë. Dhe i kësha të sigur që i kësha qonë, sepse... A si që deshe do ma jepë. Wow, që që ti këtë varsë, si e lidh tani? Këtë bëra, kur mora vesh që e kishte kancerin, për ta pasur kujtim të ati, unë bëra këtë varsën e portretin e ati. Po e menoj më mirë dhe më dha fëmijën që e kam kujtim akoma më shumë. Mos e ndjeje ndoshta shumë, mos e ndjeje shumë ndoshta mungesën. Po vazhdo, lidhja jote me kafshët është po aqe fortë, po njësoj, se cili ka vëndin e... Po ishte 10 vjetë, në thonë, në rrita me atë. Ishte gjë komplet tjetër. Jo gjithë e kuptojnë këtë lloj dashurie. Në faktë, sepse është e përmasave vërtet shumë të mëdha, dhe kur të shoh ty, se ka dhe të tjerë që kanë kafsh në shtëpi, po jo gjithë e kanë këtë lloj lidhje, të gjithë i duan ata që kanë në shtëpi. Në pjesa më e madhe kush i kanë shpik të lidhje kryon. Po, sepse kryon një... është një nga terapit jashtëzakonisht shumë të mira, sidomos raporti me qenin, se ato po diskutoni, me qenin, me mancën,
Po, jam nga terapitë më të mira që rekomandohen shumë. Po, për këtë kam pasur, tash do miki këtu ç'do bëj. Po, po ti tani je duke rritur djalin, s'ke më kapsh. Kupto, po ja them që ishte. Jo, po ke, ke edhe që nuk e dysh. Kam dhe i vogël, po nuk është kursi i parë. Është që tjetër, sepse tash jam më i rritur, kam një fëmijë, kam përgjegjësi gjëra të tjera, kurse atë e kam marr kur isha vet 22, 23 vjeç. Pra, do të thuash, dyshon marrëdhënia. Rritesh bashkë me atë. Dhe ishte një kohë që unë jetoja edhe në shtëpi vetëm, me atë, ishim vetëm ne të dy. Pastaj çdo gjë tjetër mbrapa, kështu që ishte një lidhje me vërtet ngushtë. E qartë, e qartë. Mirë, ja bukur, edhe kjo shumë prekse, e gjitha, shumë emocionuese dhe e bukur. Do të kemi sërish publicitet, do të kthehemi në pjesën e tretë, kemi lojën me Gogla, shpejt e shpejt pyetjet e shpejta që kemi për të ftuarit tanë dhe sigurisht diçka të shijshme, të sapo përgatitur, të freskët për t'i gostitur ata. Kështu që do ta zbulojmë pas pak cila është pjata, publicitet. Jemi këtu në studio në këtë pjesë të tretë. Do t'i gostisim miqtan me diçka të mirë të shijshme, po edhe kam përshtypjen të ëmbël sepse jemi me pasiçeri Rekën në këtë të shtunë, të cilët kanë sjellë për ne ëmbëlsira shumë speciale me recel frutash të freskëta, kështu që do ta zbulojmë cila është receta. Unë dua të prezantoj përgjese dyqaneve Reka, Migena Plakalliu, mirëserdhe Migena, të falenderoj. Faleminderit pasiçeri Rekës për ëmbëlsira e mira, të veçanta duken, të freskëta, por që ne do t'i provojmë pas pak edhe do t'i japim edhe përshtypjet tona. Çfarë është kjo ëmbëlsirë? Atëherë ajo quhet past kost fruta pylli, e cila përbëhet me miell, kost fruta pylli, bëhet me nisë shte, me pana bimore dhe shtazore dhe reçeli sipër është reçel shege, e cila përgatitet nga familja Reka. E cila është shumë e freskët, edhe sidomos për stinët pranverë-verë, besoj se do jetë shumë e preferuar. Fantastike. E ke shoqëruar me spumante, sepse është besoj pija më e përshtatshme në tilla raste për të shoqëruar një ëmbëlsirë. Atëherë unë falenderoj shumë pasiçeri Rekën si gjithmonë për bashkëpunimin e mirë. Faleminderit. Interesante dhe kjo recetë, gatimi një ëmbëlsirë e veçantë, unë dua t'ju uroj edhe një gëzuar. Faleminderit që ishit këtu në studio me ne. Edhe sigurisht, faleminderit për këto momente të bukura që po ndani me ne sot. Gëzuar, gëzuar të gjithëve. Gëzuar. Mesnat. Mirë, do ta provojmë dhe do të marrim patjetër për shtypjet e para. Ta provojmë njëherë si është kjo. Fantastike. Fantastike, Migena. Ju lufshin duart. Ndërkohë që ne vazhdojmë edhe shijojmë ëmbëlsira, duaj që tek të ftuarit tanë të ndajmë goglat nga dy secili. E nga dy, edhe do të çojmë. Përgjigjet do të jenë të shpejta, sepse edhe pyetjet të tilla janë parashikuar. Marë dy do edhe mos t'i japim një fjalë, ti mbajmë kështu të mbyllura deri në fund. Jo, i bëjmë gati edhe i lexojmë. Ndërkohë që edhe shijojmë ëmbëlsirën, sepse ishte vërtet shumë e mirë. Zonja Nora Male, cila është pyetja e parë që t'ka rënë? A do t'i rezistoj pa postuar në Instagram fotot apo videot e zbuluara të gjinisë së bebes? Sinqerisht që jo. Jo, nuk do rezistoj dot. E pa mundur. Ilir, pyetja juaj. Çfarë këshilla do t'i jepje prindërve të rinj që po organizojnë një gender reveal? Po nuk jam këshilltar i dur, ndoshta për këtë do kishte dash eksakt nga kush do të bëjë. Do i thoja vetëm bëjeni nëse ju dëshironi ta bëni. Dhe bëjnë në formatin që ju dëshironi ta bëni dhe kaq. Romina, cila është dhurata më e përshtatshme sipas jush në një gender reveal? Në fakt në festën time kisha dy dhurata, një për gender reveal dhe një për ditëlindje. Dhuratat ishin të shumta. Unë mendoj se dhurata e përshtatshme është çfarëdo lloj dhurate e cila arrin të lejë diçka në kujtim. Si që mund të jetë një fotografi e thjeshtë, momentit, e qartë. Ndërkohë mund të shijoni pak edhe ëmbëlsirën, ëh? Gjithmonë kënaqësia e atij që pret është edhe kur e shijojnë atë. Sigurisht. Mariona, një fest private me familjen e ngushtë apo një fest e madhe me 300 vet? Çfarë do preferoni për një fest gender reveal? Duke qenë se atë privatën e provova bashkë me bashortin tim, mendoj që pse jo një festë e madhe dhe me 300 vet. Ai është një lajm i bukur për të ndarë, kështu që pse mos të gëzojnë sa më shumë njerëz. A keni pasur ndonjë preferencë për gjininë e bebit para se të bëjë zbulimin dhe si keni reaguar më pas? Tham që unë desha çon, kështu që doli çon, kështu që me reagimin e në rregull. Gjithka perfekt. Nora Male, pyetja tjetër e radhës, cila? Pyetja e fundit është: cila ka qenë dhurata e parë që keni blerë për beben tënde? Dhurata e parë që kam blerë për bebën time, atëherë ishte shumë kohë e vështirë, ishim në kohë të vështira, siç në vitet 90, dhe kur gjeta krevatin e djalit, dhe kur gjeta
pak shu lesh dele rud për t'i bërë dyshekun dhe organin, ka qenë kënaqësia më e madhe jetës time. Sepse ishin kushtet të jashtëzakonshme dhe një vështirësi e pa mundur për t'u realizuar. Doktor Iliri, a keni qarë në momentin kur zbuluat gjininë e bebes, dhe cili ishte mendimi i parë? Tani qarë është fjalë. Okay, ai mallëngjyrë, po, absolutisht po. Vajzë dhe sidomos që ishte mirë, sepse ne, e atill ishte situata më parë, dhe sidomos mendimi i parë ishte porosia intimate, që gjithmonë na ka thonë si s'doli një nga ju vajzë. Tash ja ta krym porosin dhe jemi në rregull. Në fakt jemi. Ne kemi ne kohë Romina. Pyetja. A është në planet tuaja një tjetër fëmijë dhe çfarë gjendër të vjedhur do të realizoni? Sa po e pyeta pak më parë. Vajti ishin pyetjet që ne po diskutojmë. Aktualisht duhet të shijoj ardhin e këtyre dy fëmijëve, dy bekimeve, por jetës nuk i di, është shumë e gjatë. Jam ende e re. Por nëse do bëni një gjendër i vjedhur do ishte i njëjti identik me atë që kanë bërë. Me të njëjtën formë. Mariona, personi i parë që keni dashur të jepni lajmin për gjininë e bebit pas bashkëshortit, cili ka qenë? Nuk është se kam pas ndonjë konkretisht, katish kam dashur ta ndaj me njerëzit më të afërt familjes, por personi që un ka marr ka qenë motra e madhe sepse ajo ka dy goca dhe gjithmonë më thoshte ti e ke djalë dhe e ka marr i kam thënë më në fund doli fjala jote është djalë. Djalë, bukur. Martin. Supersticioni më i çuditshëm që ke dëgjuar në lidhje me gjininë. Ne si familje kemi problem shumë me supersticione që unë kam shumë bezdi, nuse ka akoma më shumë bezdi, kështu që i kemi marrë dhe i kemi thënë që çado lloj nga këto, mos bë këtë se është keq, mos çop fotën se është keq, mos kalo këtë fare se s'du me i ditë. Jam dakord se unë mendoj po njësoj, kështu që më pëlqen si ta themi këtë. Unë besoj që supersticionet e komplikojnë jetën, nuk e lehtësojnë fare, bile se kryen probleme, kështu që se ti shtosh probleme vetes kot, jeta ka sfida dhe vetat të përditshme, kam mjaftueshëm, kështu që supersticionet do të shtonin akoma. Ju falenderoj shumë që ishit këtu, ishte kënaqësi me çast që fata. Mbare mirë. Ju uroj shëndet e mbarësi me fëmijët tuaj, me niprit besa, sepse kemi në orën edhe gjyshe praktikisht. Shëndet paçi të gjithë, ju e të dashurit tuaj dhe faleminderit për gjithë emocione kaq të bukura. Mbare mirë. Faleminderit e gëzuar. Faleminderit të dashurit që na ndoqët edhe për sot. Kënaqësi që ndruam së bashku do të kemi sërish të hënën. Faleminderit, jam të bukur.